Këtë të diel besimtarët ortodoks kujtojnë Zakeun, një nga personazhet ungjillore që na përcjell mesazhin se besimi në Zotin Jezu Krisht është sakrificë, pendim, vendosmëri dhe gëzim. Zakeu jetoi në kohën e Krishtit e pa atë, madje megjithëse ishte i shkurtër nga shtati, hipi në një pemë, i foli dhe priti në shtëpinë e tij. Zakeu ishte dokanier dhe abuzues me taksat e njerëzve, por kur takoi Krishtin, jeta e tij u transformua krejtësisht. Ai u pendua për jetën e mëparshme, gjysmën e pasurisë ja u ndau të varfërve, u pakëzuar në emër të Atit, të Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, dhe ndoqi udhën të cilën i perashtroi Jezu Krishti. Zakeu u pakëzua pasi më parë ishte penduar dhe rrëfyer mëkatet e tij. Dhe pendimin e bëri praktik, sepse atyre me të cilët kishte abuzuar në lidhje me taksat u aktheu katërfish dhe pjesën tjetër të pasurisë ja dhuroi të varfërve. Dhe më pas, ndoqi apostull Petron në misionin e tij apostolik dhe më pas u dorëzua dhe shërbeu si episkop në Palestinë. Fuqia e besimit dhe hiri i Perëndis janë transformues të qenies njerëzore. Kjo i ndodhi edhe Zakeu. Ai tregoi se mëkati dhe abuzimi nuk mund të mbajnë në sundimin e tyre njeriu, kur ai ka besim te Perëndia. Biri i njeriu erdhi të kërkoi dhe të shpëtoi atë që kishte humbur. Në këtë frazë të shkëputur nga Ungjilli i Sotëm, përmbledhet e gjithë esenca e jetës, veprës dhe sakrificës së Zotit, Perëndis dhe Shpëtimtarit Jezu Krisht. Ajo tregon se Perëndia është i gatshëm, madje është ai që merr iniciativën të shpëtojë gjithsecilin prej nesh. Pjesa e Ungjillit që lexohet sot në Kishat Ortodokse është revolucionare. Takimi i vërtetë i njeriu me Zotin është transformues për jetën e besimtarit. Ky transformim ndodh nëpërmjet hirit shpëtimtar të Perëndis dhe të dëgjojnë lajmin e gëzuar të Ungjillit që thotë: "Sot në këtë shtëpi ka hyrë shpëtimi."